I nderuar Zoti President i Republikës, i nderuar Kryeministër Rama, i nderuar ambasadore Shtetit të Bashkuar të Amerikës, Yuri Kim, të nderuar ambasador, miqtë të Shqipërisë dhe forcave tona të armatosura, i nderuar General Major Wickman, General Major Kemper, General Brigade Hughes, General Brigade Ho, i nderuar General Lieutenant Jashari, General Brigade Emini, i nderuar shefi shtabit përgjithshëm forcave të armatosura, të nderuar koleg ministra dhe deputet, të nderuar të ftuar, të nderuar ushtarak të forcave aleate dhe forcave tona të armatosura. Me lejoni t'ju uroj mirëseardhje në ditën e vizitorëve të shquar të stërvitjes Defender Europe 23. Një stërvitje për masave të jashtëzakonshme, në të cilën ndihemi krenar të marrim pjesë pas suksesit të plot të arritur 2 vite më parë në Defender Europe 21. Shpresoj shumë që stërvitje të tilla të kthehen në një traditë që padyshim do të shërbejnë për mbajtjen e gatishmëri të forcave të armatosura, por dhe për forcimin e ndërveprimit dhe bashkëpunimit ndërmjet forcave aleate të NATO-s në përballje me situata dhe skenar nga më të vështirë. Stërvitja Defender Europe 23 është një stërvitje shumë komshe, shumë dimensionale, drejtuar nga ushtria amerikane, në cilën shpërfshirë personeli elit i ushtrive të 26 vendeve mike dhe aleate. Me styre me dignitet dhe profesionalizëm të lartë, po përfaqësohet dhe personeli ushtarak i vendeve të Ballkanit Perëndimor. Konfirmimi i qartë ky i angazhimit të tyre për të treguar mbështetjen e plot në mbrojtje të parimeve dhe vlerave që ndan alianca jonë. Stërvitja ka natyrë mbrojtëse dhe fokusohet në përgatitjen e përbashkët në përgjigje të krizave në një zonë të gjerë operacionesh, duke demonstruar aftësitë për të ofruar stabilitet dhe siguri në rajonin e Europës. Defender Europe 23 zhvillohet në një kohë sprove të fortë në kërcënimin real të kufive të aleancës, për shkak të agresionit barbar dhe të pajustifikuar të Rusisë kundër Ukrainës dhe popullit të saj të pafajshëm. Një popull që pavarësisht vështirësive me të cilat po haset, po qëndron, e po mbron me vetmohim dhe sakrificë atë dheun. Një popull i tillë meriton ndihmën dhe mbështetjen tonë të pakursyer, mbi të gjitha, si detyrë parësore, për të frenuar çdo përpjekje të prishjes së rendit botor prej regjimeve autokratike. Padyshim, Defender Europe 23 rikonfirmon bashkëpunimin e ngushtë që Shqipëria ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vazhdimë i partneritetit të fortë strategjik në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, për të cilin ne jemi thellësisht mirënjohës. Forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë janë pjesë e rëndësishme e kësaj stërvitje, dhe jo pa krenari, po ojse po përfaqësohen denjësisht, duke treguar një profesionalizëm të lartë. Nëse 2 vjet më parë u testuam me sukses të plot për kapacitetet tona në rolin e NATO Host Nation Support, sot me po aq sukses po përballojmë të tjera detyra, përfshirë tudhe ato drejtuese dhe koordinuese të South, të Task Force South. Nuk është era e parë që ushtarakët tanë stërviten dhe trajnohen me kolegë të ushtrive aleate dhe partnere, por duhet të thënë se dimensioni që ka Defender dhe angazhimi që kërkon është i niveli sfidues. Fal seriozitetit në procesin e rritjes profesionale, pjesëmarrjes në operacione dhe misione të vështira, investimit të bërë në forcat armatosura, por në mënyrë të veçantë fal ndihmës dhe mbështetjes vijushme që na kanë dhënë vendet partnere dhe aleate, ne jemi përgjigjur denjësisht sfidave të kësaj stërvitje. Synimi ynë është të tregojmë se jemi në gjendje të përballojmë çdo situatë që mund të krijohet në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, duke përmbushur çdo detyrë dhe angazhim që na takon si vendi NATO-s. Por sigurisht që një tjetër synim madhor është të sigurojmë qytetarët tanë se forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë janë gati në çdo kohë të përmbushin detyrën e tyre bazë atë të mbrojtjes së kufive të atdheut. Një rëndësi madhore ka kjo stërvitje për të përcjellë mesazhin se vendet e Ballkanit Perëndimor mbeten të palëkundura në orientimin e tyre drejt vlerave euroatlantike. Nuk ka vend në Ballkanin Perëndimor për agjenda dhe interesa të ndryshme nga ato në të cilat besojnë dhe aspirojnë popujt tanë. Dhe nuk ka asnjë dyshim që popujt e Ballkanit prej dekadash tashmë aspirojnë të bëhen popujt të denjë të Evropës Bashkuar. Gjej rastin të falenderoj sot në mënyrë të veçantë angazhimin e jashtëzakonshëm të Komandës Europiane të Shteteve Bashkuara, Gardës New Jersey-t, si dhe ambasadës amerikane në Tiranë. Pa ndihmën dhe mbështetjen e tyre, kjo stërvitje
nuk do të kishte për ne për masa të tilla suksesi. Falenderoj sigurisht vendet partnere dhe aleate, kryesisht ato të rajonit, për seriozitetin, për pikëmërinë dhe përgjegjshmërinë e lartë të treguar gjatë gjithë fazave të zhvillimit të stërvitjes. Bashkëpunimi i ngushtë në këto muaj tregoi se ne mund të funksionojmë së bashku shumë mirë, duke ndarë detyrat dhe përgjegjësitë të aftë për të përgjigjur çdo sfide në rajon. Lejoni të drejtoj një falënderim sinqert të gjithë personelit forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë të angazhuar në Defender Europe 23. Më vjen mirë që kjo stërvitje na dha një tjetër mundësi të shkëlqyer për të provuar veten përkrah miqve, aleatëve dhe qytetarëve tan. Jam i bindur gjithashtu që suksesi do të jetë i plot fal punës në detaje që djemtë dhe vajzat energjik të forcave të armatosura kanë bërë në këto muaj. Sigurisht edhe fal përgatitjes, përvojës dhe profesionalizmit të ushtarakëve më të vjetër të kësaj familje të madhe, të cilët i vlerësoj dhe falenderoj përzemërsisht. Dhe në fund kam një mesazh për gjithë personelin e forcave të armatosura, të vendeve mike, partnerë dhe aleate, të cilët do të qëndrojnë në territorin shqiptar gjatë Defender 23. Ndihuni se në vendin tuaj, shijoni mikpritjen shqiptare dhe riktheuni sërish në vendin ton të bekuar. Faleminderit gjithëve dhe shumë suksese.